Eurodeputeti Knut Fleckenstein, relatori për Shqipërinë në Parlamentin Evropian, tha sot në Tiranë se viti i ardhshëm do të jetë kyç për përparimin e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Sipas tij, miratimi i reformës së drejtësisë dhe nisja e zbatimit saj do të çelte rrugën për nisjen e bisedimeve për antarësim. Zoti Fleckenstein u shpreh optimist për arritjen e një marrëveshje brenda një kohë të shkurtër mes shumicës dhe opozitës, edhe për çështjen e dekriminalizimit. Njofton nga Tirana korrespondenti Arman Mero. Ndërsa dodhet në Tiranë që prej 3 ditësh ku ka patur takime të shumta me aktorët politik shqiptar, eurodeputeti gjerman Knut Fleckenstein vlersoi sot përparimin e bërë sipas tij nga Shqipëria dhe programin ambicioz të reformave të ndërmarra, siç u shpreh ai. Por ndërsa është e qartë se Komisioni Evropian në raportin e progresit, i cili pritet të publikohet në gjysmën e parë të nëntorit, nuk pritet të kërkojë nisjen e bisedimeve për antarësim, zoti Fleckenstein, i cili është dhe relatori për Shqipërinë në Parlamentin Evropian, është i mendimit se realizimi i reformës në drejtësi do të çelte rrugën që vendimi për nisjen e këtyre bisedimeve të merrej në gjysmën e dytë të 2016-s. I believe that the next year will be crucial for Albania. Besoj se viti që vjen do të jetë kyç për Shqipërinë, do të jetë viti kur parlamenti me shpresë do të miratojë reformën në drejtësi dhe kur do të nisë zbatimi kësaj reforme. Reforma në drejtësi është ndoshta reforma më ambicioze dhe më e madhe që Shqipëria ka parë gjatë 25 viteve të fundit. Probably the most ambitious reform that Albania has seen during the last 25 years. Sipas tij, reforma do të bëjë të mundur që të ecet përpara me më shumë shpejtësi dhe në fusha të tjera, në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, e do të ndihmojë edhe në thithjen e investimeve të huaja dhe krijimin e vendeve të reja të punës. Kjo reformë, saktësoi ai, nuk është për të kënaqur Komisionin Evropian apo kancelaren Angela Merkel, por është një detyrim i shtetit shqiptar ndaj qytetarëve të vet. Në fundin e vitit të shkuar, zoti Fleckenstein, së bashku me homologun e tij Eduard Kuka, ndërmjetësuan arritjen e një marrëveshjeje mes shumicës dhe opozitës për çështjen e dekriminalizimit. Gati një vit nga ajo kohë, marrëveshja nuk është arritur ende, ndonse palët tani më duket se janë shumë afër. I am optimist. Vetëm optimiste besoj se shumë shpejt mund të finalizohet, nëse të gjithë do të përqendrohen te përmbajtja, mund të ndodhë madje edhe brenda këtij viti. Pale duket se ka ngecur në pak çështje, ndërsa kërkesa e opozitës për shenjat e gishtrinjve duket e kapërcyeshme. Nga shumica pika ndarëse mbetet ajo për testin e drogës, të cilën opozita e quan mjaft të rëndësishme. Eurodeputeti Fleckenstein tha se due to my knowledge it would be në dijenin tim është hera e parë që një parlament do të zbatonte një praktikë të tillë. Nuk kam dëgjuar kurrë më parë për një gjë të tillë. Never heard about that. Për çështjen e dekriminalizimit, drejtuesit më të lartë të shumicës thanë sot pas një takimi të gjatë mes tyre se janë në favor të mbylljes sa më shpejt të saj dhe finalizimit të një teksti të përbashkët me opozitën. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.